Duhet me përmend patjetër një gjë shumë e rëndësi që produktet e natura terapisë janë në treg edhe disa të falsifikuara, të cilët kanë dalë së fundmi nga, le të themi, firma pirate, për shkak se kopjen e produktit e kanë po aq njësoj, por brendësinë kur nuk kanë mujtë me bo të njëjtën. Produktet e kolagjenit janë shumë të tretshme lehtë, ndërkaq ato produktet false janë dyqysh si mill, si nisheste. Ajo nuk është kolagjen. Ajo është thjesht një produkt mashtrues edhe keni kujdes, sepse vetëm në numrat që po i shihni në dalje. Po, numrin për ndryshe kanë edhe në ekran, është 956 000. Qatë po besoj mandej e kanë edhe hala ma sigurt. Ose edhe në Natura Terapi Viskës në Instagram, munden me bo porosi, edhe i shohin të gjitha publikimet tona të cilat kemi dalë edhe kemi fol për kolagjenin, kështu që bëni kujdes ku e bëni porosin. Ku e bëjmë porosin, po mendoj që e kanë shumë të lehtë me të vizitu edhe ty mandej, e di që e promovon shumë edhe në rrjetet e tua sociale, i ke tregu edhe audiencës për këtë ndryshim që i ke pas gjatë muajve të fundit. Tregon pak qysh po është feedbacku që po merr prej tyre. Ka shumë me përdor edhe me të shkru? Po, zakonisht njerëzit të cilët fillojnë me përdor, nuk është që më shkruajnë, o shumë mirë më ka bë, faleminderit që ma ke rekomandu, po shumica e njerëzve janë ata që fillojnë për herë të parë me përdor kolagjenin edhe shkruajnë qysh duhet me përdor, mëngjes, drekë, ka me ujë të ftohtë, me ujë të nxehtë. Këto janë pyetjet më të shpeshta që na bëhen nëpër rrjetet sociale. Megjithatë është shumë me vlerë me ja ditë rëndësinë përdorimit të kolagjenit, ndërkaq sa për informacione nuk ka nevojë me u lodh, munden me na shkru çdo kohë, na qatë punë kemi, munden me i kthy përgjigje.